U lidhe në namaz, e lexove suren El Fatiha që është kryesorja. Është kryesorja dhe është ajo e cila i unifikon të gjithë muslimanët e të gjithë globit. Nuk ka namaz pa Fatihatul Kitab, pa suren El Fatiha. Thotë profeti alejhi salatu selam. Çdo musliman duhet ta mësojë surën El Fatiha. Ai i cili është i ri, s'e ka mësu akoma, vallahi, duhet ta mësojë. Surja El Fatiha ka mirësi, ajo është shërim, ajo është begati, ajo është bereqet, subhanallah. E përdor edhe për raste të tjera, për gjëra të tjera. Pra, çdo musliman duhet ta dijë surën El Fatiha. E lexove surën El Fatiha dhe një sure tjetër. Do nisesh për në ruku. Do biesh në ruku Allahu Ekber. Kur të biesh në ruku, drejtoje shpinën. Bëje shpinën drejt, subhanallah. Falu drejt ashtu siç duhet me disiplinë. Në ruku neve edhe në sexhde nuk lexojmë Kur'an, se nuk lejohet me lexu Kur'an. Në ruku neve themi atë dhikrin, atë lutjen që na e ka transmetu profeti alayhi salatu selam, subhane rabbijel adhim minimumi, Pra i madhërishëm është Allahu xheleshanu dhe pa të meta është ai. Ky është kuptimi tre herë. Në ruku vetëm madhërohet Allahu xheleshanu, madhëron Zotin xheleshanu dhe parapërgatitesh për shku për në sexhde. Kurse në sexhde i shtrohesh Zotit xheleshanu me kërkesat e tuja edhe me duat edhe me lutjet e tuja. Sexhdja është vendi më i dashur në namaz, pra një nga pozicionet që janë më të dashura tek Allahu xheleshanu. Dhe po ta shikosh, po ta shikosh sexhden, pra vetë pozicioni i sexhdes të vesh ballin në tokë. Është gjëja më më fisnike që ka njeriu, ballin. Ti ballin që ke gjën më fisnike, nuk e përkul për askënd vetëm se për Allahun xheleshanu për krijuesin tat. Vallahi e meriton krijuesi i gjithësisë. E meriton askush tjetër me ju përkul. As në ruku edhe as sexhde përveç Allahut xheleshanu. Vetëm atë e madhrojmë edhe vetëm atij i bëjmë sexhde dhe ruku. E në momentin që njeriu ulet në sexhde për Allahun xheleshanuhu, aty mund të bëjë prej lutjeve përveç lutjes që transmetohet Subhane Rabbijel A'la, i lartësuar është Zoti pa të meta. Mund të bëjë prej lutjeve çfarë t'i dojë zemra edhe shpirti i atij. Dhe është pozicioni që je më pranë Allahut xheleshanu. Është pozicioni që je më pranë Allahut xheleshanu.